Të ndodhë vëllezër, njerëzit në vlerat në të cilat përcaktohen jetë, shpesh përcaktohen ndoshta në vlera të njëjta, mirëpo kanë përcaktime të ndryshme. Kanë vlera të njëjta, mirëpo përcaktime të ndryshme. Edhe rrëdhëmisht formës së përcaktimit, edhe vlera kur hin në atë ekuacion nxjerr në diçka tjetër, ndonë se mundet më konë e njëjtë. Për shembull, lëmosha është e vlefshme, është vlerë, dhënia. Mirëpo njerëzit kur japin nuk janë krejt njëjtë. Dikush përcaktohet me dhon për shembull thjesht për të pasur një ndikim shoqëror, ose tjetri për shembull jep për me i motivuar nga dëmshuria, ose tjetri për shembull ka motive fetare të caktuara, ku diun çka. Dikush ka thjesht domethënë për mu përmbush, nihet mirë kur jep, ose tjetri edhe për me fitu kënaqësinë Allah subhanahu wa taala. Çdo vlerë, nëse analizojmë, çdo vlerë në përcaktim të kësaj histories e ka edhe një diçka tjetër krahas vlerës dhe rrëdhëmisht e nxjerr një barazim tjetër. Ndaj, ndonjëherë nuk është vetëm vlera e njëjtë mes neve dhe përcaktime të ndryshme. Ndonjëherë mund të pas edhe vlerën e njëjtë, edhe komunitetin e njëjtë, po mund me dallu. Vlerën e njëjtë, komunitetin e njëjtë, po përcaktimet e tona na bojnë që në fund domethënë me dallu. Për shembull, mundet me shku njëri me marr dije dikon. Për shembull, vlera e dijes. Mundesh me shku me marr dije për me armë me kontribute kombëjot, të populli jot, apo? Edhe mundesh me shku me marr të njëjtën dije edhe tek njëjti mësues. Mirë po, dikush shkon me kontribu pastaj, kur të kthehet, dikush shkon për me armë përplas me popullin e vet. Edhe tash vlera është e njëjtë, mësuesi është i njëjtë, mirë po përcaktimet janë ndryshme dhe rrëdhëmisht do të thonë kena shumë dallim. Kështu që shtrohet një pyetje që është thelbi i kësaj ligjërata's. Kush është përcaktuesi më i madh në jetë? Çka të përcakton ty më shumë ti në jetë? Ose çka e përcakton tjetrin më shumë ti në jetë? Domthonë, çka është një përbërës, ose çka është në ekuacion, diçka që është më themelorja në përcaktimin tonë, domethënë në jetë. Saktësisht, ti shkon në punë. Ti te puna jote, kush je në bazë të përcaktuesve tu? Ose ti martohesh edhe ki një bashkësi ose ki një familje. Kush je ti në familje dhe kush je ti në bashkësi, kush të përcakton? Ose ti për shembull tu humor me temat e fejes. Kush je ti? Thjesht sinqeriteti jot, thjesht dëshira jote për fe, thjesht devotshmëria jote apo ekziston një përcaktues tjetër që unë besoj që është përcaktuesi më themelor që neve na përcakton kush jemi. Saktësisht përcaktuesi në vëllezër më i madh i njerëzit. Padyshim, përcaktuesi më i madh i njerëzit është mentaliteti i tij. Është mendësia e tij. Domethënë, ti te feja vën bashkë me mentalitetin tënd. Ti te familja je bashkë me mentalitetin tënd. Ti në shoqëni je bashkë me mentalitetin tënd. Ti s'mundesh me dal pi mentalitetit. Ti mundesh me ndryshu, me kontribu për me ujit, për mirë ose për keq. Mirë po realisht ti je, domethënë, mentaliteti i cili domethënë ti i takon. Për arsye, nëse i shmikon më të drejtë për drejt, kush je ti? Apo ti je mentaliteti jot. Ose kush je ti në familje? Ose për shembull kush je ti në punë? Për shembull, çe zomi nuk e dimi çfarë profesioni ke, çfarë shkollimi ke, nuk e dimi çfarë arritje ke, çfarë suksesi ke. Domthon ti je varësisht mentalitetit ta. Ose nuk e dimi ç'e ke sjellën në familje, nuk e dimi ç'e ke sjellën në shtëpi, nuk e dimi ç'e ke sjellën në bashkësi. Ti je mentaliteti jot. As nuk e dimi emrin ç'e ke, as nuk e dimi domthon preardhën tonë, as nuk e dimi kulturën tonë. Ti je mentaliteti, domthon yt ndaj edhe në krejt temat e jetës me kuptu ç'ket mesela. Me lënë Allah subhanahu wa taala zgjidhen shumë enigma edhe shumë koncentrime kanë me qenë më nivel për me mujt me arrit shumë sukses në jetë. Saktësisht. Për shembull, na mundi më kona në vlera të cilat ndoshta po na krijohet një mjegulli ose një gjendje paqartësisë, mirë po nuk ka të bëjë domethënë dallimi i atyre që sillen të ato vlera në bazë të vlerës, po ka në bazë të mentalitetit prej ka po vindën të ato vlera. Për arsye për shembull, pjesa më sfiduese kohën bashkore muslimanëve dhe njerëzit që punojnë për Islamin është mentaliteti, jo përcaktimet e vlerave. Se fundja krejt thonë ato punu për me ngrit Islamin. Fundja krejt thonë ato punu për me kretin ato punu për me sforcu për shembull, domethënë edhe ngjyrimin e Islamit tek trit. Ideja është me cilin mentalitetin ato punu, edhe cilin mentalitetin duke ushqy, edhe cilin mentalitetin duke çu te para. A është e qartë? Ndaj, nëse e kuptojmë që këtë, me lenë Allah subhanahu wa taala, përcaktojmë me një përcaktim shumë të rëndësishëm. Sa do që mundi më konë të njëjtë me shumë k, sa do që mund të jemi të njëjtë me shumë k, nëse na dallon mentaliteti, na dallon shumë çka. Nëse na dallon mentaliteti, na dallon shumë çka. Për këtë arsye, për shembull, nëse i kthemi për dëshmisë tonë. Për shembull, ti mundesh me pas shembull ty një vëlla të cilën e ki lakmis sa i devotshëm është, apo? Kur punë e devotshmërisë. Mirë po e ka një mentalitet që kur s'kishe pas shef më kon me të ortak. Apo? A është e mundur? A është e mundur.
Ti s'ke nevojë me akuzu fetarinë tonë, më thon, çysh është e mundur ti me pas rezervë për një njerëz kaq devotshëm. Jo, sa ka një mentalitet përveç devotshmërisë, ka një mentalitet familjar, shoqëror, provincial, ku diun çka, që ti kur s'kishe pas shef me pas ortak. Ose e keni vëlla për lakmin dost llok. Dost më të mirë sa i s'ka, ama kur s'kishe menu me pas mik. Ose edhe kjo ndodh shkaku i mentalitetit ti. Ose për shembull e ki ndoshta ku diun, një vëlla që e ki lakmi për elëm, më po e ka një mentalitet që ndoshta kur s'kishe menu, domethënë me e pas për kapital shoqëror edhe për rrugtim të udhëve gjata. A është e mundur që kjo ndodh? Njëri më kon shumë i kompletuar ndikon, po mentaliteti më aprish ekuacionin. Ose a është e mundur për shembull, shumë çka na më përparu, po mentaliteti më na lidh kont. Është e mundur ndaj na e morëm si, domethënë si rregull. Çdo vlerë nxjerr barazim të ndryshëm varësisht mentalitetit. Çdo vlerë nxjerr barazim tjetër varësisht kombinimit që ka me mentalitetin. Domthon e merr ilmin e kombinon me një mentalitet ndryshe, domthon del diçka tjetër. Për çka arsye? Për shembull, nëse merr vlerën e trimnisë, trimnia është vlerë, është vlerë. Mirë, po kombinojmë një njerëz që është i ngutshëm, çka del? Çka ka mentalitet ngutshmërim. A është vlerë trimëria? Po është, ama kur kombinohet një njerëz që është i ngutshëm, ajo është edhe zullumçar. Është qartë? Ose për shembull merr vlerën e diturisë edhe kombinohet një njerëz që ka mentalitetin e megalomanisë. Çka del? Del dikush tjetër. Ani pse ka vlerë. Ose për shembull merr vlerën e forcës edhe kombinohet tek një njerëz i cili është viktimë e përhershme, gjithë kështu më viktimizu. Ai moment që ka forcë çka bën? Do thonë, cila do vlerë varësisht me çka kombinohet e nxjerr një rezultat tjetër, një barazim tjetër dhe në fund domethënë e morëm si rregull që gjithherë domethënë del një barazim i ndryshëm varësisht kombinimeve të domethënë të mentalitetit. Ndaj nëse shikojmë këtë meselë, për shembull, nëse i kthehemi davetit të sunetit kohën bashkore, ose diku të quajtur si daveti Ahlul Hadithi, diku si daveti Selefi e kështu me radhë. Daveti Selefi për shembull, kur të kombinohet me mentalitet të viktimës, del diçka tjetër. Daveti Selefi kur kombinohet me mentalitet të mendjemallësisë, del diçka tjetër. Kur del edhe kombinohet për shembull me mentalitet të njerëzve të ngutshëm, del diçka tjetër. Ose kur të kombinohet me njerëz të izoluar, çashtu ata s'dojmë jetuar në shoqëni, s'dojmë integru, del diçka tjetër. Fundja na menomi është një selefizëm, jo nuk është një selefizëm. Është një vlerë fillestare për bashkët, po me ekuacione ndryshme që kanë nxjerr barazime ndryshme. Për arsye domethënë, vulgariteti kur kombinohet me selefizëm del diçka tjetër. Mshira kur kombinohet me selefizëm del diçka tjetër. Për arsye njerëzit shpesh fokusohen me pa vetëm vlerën fillestare, po jo edhe atë kushtimisht ton mutacionin që ka ndodhur tutje nga kombinimet e ndryshme që kanë ardhur në soi të mentalitetit. Ndaj kemi fjalë bie davete ndryshme ose selefizma ndryshëm sepse kena mentalitet të ndryshëm. Edhe rrjedhëmisht domethënë kemi edhe përcaktime të ndryshme. Sot e kena një tabel domethënë që jam shumë i lumtur ta trajtoj në kuadër të mentalitetit. Domethënë një tabel për imamave të zohdit, për imamave të takvallëkit, për imamave të dijes, mirë po fokusi sonte është vetëm me pas si mentalitet. Mirë po kur tham si mentalitet kam përshtatën tre aspekte: mentalitetin e individit, mentalitetin e mësuesit, edhe mentalitetin e rrethit. Se ti je mentalitet në bazë përcaktimeve tua, ti je mentalitet në bazë mësuesit tan, edhe ti je mentalitet në bazë të rrethit ku gjendesh. Shembull, nëse ti mendon që kjo nuk shkon çështu në treshe, ki më dal me një formulë dhe me një rezultat tjetër. Për arsye, sot e kena fjalën për Ar-Rabi' ibn Khuthaym. Ar-Rabi' ibn Khuthaym që ka qenë për imamët e tabeneve, saktësisht i takon një gjeneratës shumë të hershme. Mirpo e kena rastin fenomenal për me trajtu mentalitetin e individit, çfarë mentaliteti ka pas vetë Rabi' ibn Khuthaym. Pastaj mentalitetin e mësuesit, se është nxënësi Abdullah ibn Mesudit. Domethënë dardha ndër dardh pik. Domethënë ç'ky mentalitet i Rabi'it e ka një farë rrugtimi, e ka një farë kronologji pikakar ky mentalitet. Po edhe domethënë mentaliteti i rrethit, sa ju kanë në turmën e nxënësve të Abdullah ibn Mesudit edhe asaj turmës së madhe që janë quajtur domethënë tabienët. Edhe një herë po duam të analizojmë një fakt, kur jena te fjala e selefit, edhe pasimit të selefit, shpesh kjo si përcaktim edhe si vlerë, shpesh del të jetë e varfër sepse kena dëshirë pjesërisht me ndjek selefin. Me ndjek selefin vetëm në debate teologjike, ose me ndjek selefin vetëm çush janë fal natën, apo jo me ndjek selefin mentalitet. Jo me ndjek të partet tonë të mirë në përcaktimet e tyre kulturore edhe në përcaktimet e tyre domethënë të qytetërimit. Domethënë kur folet për selefin me ne na shkon mendja disa shka kanë bërë shumë hatme dhe kanë natën kanë fal namaz natë. Ama se si kanë pasur komunikim shoqëror, se si kanë krijuar opinion publik, se si kanë krijuar vlera shoqërore, se si kanë qenë njerëz të komunitetit, se si domethënë janë integruar në shoqënitë të cilat kanë jetuar. Domethënë kjo temë periferike, madje neve na duket shumë jo familjare për konceptin e selefizmit edhe të domethënë të selefit. Ndaj kisha pas dëshirë në kuadër të kësaj ligjërate me reflektuar bashkërisht sa jena domthon pasues të selefit në mentalitetin e tyre.
sejna pasus të tyre në mentalitetin të cilën domethënë ata e kanë pas. Për arsye, çu shkon mentaliteti i selefit, kjo është temë shumë e gjatë, unë nuk më me trajtu sonte absolutisht, por ndoshta kërkon shumë kohë, shumë mund, shumë pjekuri dhe shumë lexime për më ardhur me përcaktuar çysh e kanë pas mentalitetin e selefin. Me po sonte inshallah kemë pa vetëm disa aspekte. Çu ka mentaliteti i njëjtit prej pjesëtarëve të kësaj shoqërie ideale, kësaj shoqërie të artë, që janë quajtur domethënë gjeneratat e arta të para, çysh e kanë pas mentalitetin. Rabi' ibn Khuthaym al-Thawri. Pini konsiderat al-Thawri domthon pitakon të nitës, domthon familja dhe të nitit fis që ka Sufjan al-Thawri. E ka arrit kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka qenë gjallë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mirë po e ka pranuar Islamin tutje. Saksisht u kanë nxënësi dallumi Abdullah ibn Mas'udit. Çfarë thot Imam Dhahabiu kur flet për Rabi' ibn Khuthaymin, thot wa huwa qalilu ar-riwayati illa annahu kabiru ash-sha'n. Thot ka pak transmetime Rabi' ibn Khuthaym, thot transmetime ka pak, mirë po vlerë ka shumë. Sepse shpesh është kjo domethënë prej hamendjeve që duhet me pas shumë content, shumë produkt, por e mund të marrë një të vlera. Mundesh më kanë shumë fjalë pak, por shtimisht mundesh me pas modesti në dhënje, po mundesh çat dhënien me pas shumë domethënëse edhe shumë domethënë që le gjurm. E pse u kon kësaj, njëri me shumë vlerë, thotë Mudhabiu, thotë wa kana yu'addu min uqala'i ar-rijal. Thotë është llogarit kur është marr shembull çka i bën i burri mëshëm. Çka i bën një burr domethënë i urtë, një burr i zgjuar edhe i arsyeshëm. A ka pasur ndonjë vlerë tjetër? Ka pasur një vlerë tjetër që përmend njëri prej selefit thotë wa kana min ma'adin as-sidq. Thotë kanë prej njerëzve më të dalluar në sidq, në vërtetësi, në burrni, në fjalën e dhënë. Dhe këtë merr si rregull ndonjëherë. Nëse njëri është i mençur, edhe s'ka sidq, s'ka burrni, ai mundet mu fry, po nuk hen histori si njëri më. Domethënë njëri që nuk e ka fjalët, edhe nuk i ka përcaktimet, edhe prononcimet, edhe deklaratat e burrave, edhe nuk i ka me peshën e burrave, domethënë mundet mu fry, mirë po nuk mundet me hi domethënë histori si njëri i madh. Kështu që Rabi ibn Khuthaym shpesh kur ligjot për të, ligjot zakonisht për ibadetin. Ligjot për kushtimin e tij në ibadet. Unë kisha pas dëshirë, i kom përzgjedh disa aspekte të jetës së tij për munal të mentaliteti. Fillimisht po duam të potencoj vetëm dy urësi të tij, që është dalluar edhe për urësi. Një prej urësive të tij ka thonë as-sara'ir allati yakhfayna min an-nas. Thotë keni vëmendjen, murujt për gjunave që janë në fshehsi. Murujt për gjunave që bëhen në fshehsi, thotë se ato ti fshef prej njerëzve, wa hunna wallahi bawat. Mirë po pasha Allahun ato të shkatrojnë. Pasha Allahun ato të shkatrojnë, thotë iltamisu dawa'ahunna. Kshirni hallakat në gjenin një çare një ilaç për mëkatet që keni në fshehsi. Gjeni, domethënë ti hallakat çish me mujt me zgjidh problemin e mëkateve në fshehsi, thotë wa ma dawa'uhunna illa an yatub thumma la ya'ud. Dhe nuk ka zgjidhje më të mirë se sa mu pendu edhe domethënë mos më kthy te këto, sigurisht se e ka një fjalë shumë bukur që kisha pas dëshirë ta kena edhe si fjali domethënë tamam spikatën mesin e davetit ton, kullu ma la yuradu bihi wajhu Allahi yadmahil. Çdo gjë, çdo përpjekje, çdo lëvizje, çdo davet, çdo familje, çdo synim, thotë gjithçka në cilën nuk synohet Allahu, dini se ajo zhduket. Dine se ajo zhduket. Kështu që këtu kisha pas dëshirë se sepi neve mu lut për shpirtat e pararzëve tonë, të cilët e kanë pas sigurisht para Allah që Allahu na e ka trashëguar fejen pytyne. Na e ka trashëguar fejen pytyne. Domethënë Islami ka met me shekun këto troje, se ata që kanë qenë para nesh, e që s'ka nis hajri edhe daveti edhe bereqeti me neve, kanë nis me dika tjetër që kanë duruar me qindra vite, me dhjetra, domethënë dekada, kanë duruar me shekuj, me ardhmën e Islamit këtu, sigurisht inshallah kanë pas para Allah që Allahu na e ka ruajt fejen dhe na ka mbrit deri tek na. Ka vdekur në vitin 63 Hijri. Fragmenti thot kështu. Abdullah ibn Mas'udi, mësuesi i tij, i thot kështu. Thot ja Aba Yazid. O Abu Yazid, ky ka qenë domethënë forma se si e kanë thirr. Law ra'aka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ahabbak. Me të pas pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të kish dashur. Me të pas pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të kish dashur. Çka e bëj kjo? Domethënë Abdullah ibn Mas'udi bi thot me të pas pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ty të kish dashur. Unë në hyrje fola për mentalitetin. Çka ka të bëjë kjo me mentalitetin? Çka ka të bëjë kjo me mentalitetin? Kan thonë ata të cilët mirën me këtë tema, me temat e mentalitetit dhe përcaktimet kulturore të njerëzve, që afrimi më i madh i njerëzve bëhet në bazë të mentalitetit. Afrimi më i madh i njerëzve bëhet në bazë të mentalitetit. Domthonë, si ta shef dikan, që porrën e dikan, ata me gjas kanë shumë mentalitet për afër, ndaj rrin bashkë. Edhe si ta shef që dikush po largohet pi dikujt, o ti pengu mentalitetin, ndaj ashtu u largu. Ose si ta shef që dikush për shembull mëson te dikush, o të ngre mentaliteti i tij. Ose si ta shef që dikush përcaktohet kundër dikujt, o ti pengu kush
mentaliteti i tij. Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu e ka njoft mirë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E ka njoft mirë mentalitetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. E ka ditë kush i pëlqen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka ditë për kë ka respekt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka ditë kush ka vlerë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndaj ka thonë Rabiut ka thonë me të paspa ty Resulullah sallallahu alaihi wasallam, të kish dashur. Me të paspa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të kish dashur. Kështu që kur i njeh të dy palët, e merr si rregull. Kur i merr dy palët edhe i njeh në përcaktime të njëjta, të dy palët kanë përcaktime të njëjta, natyrshëm ti e prit ose e paragjykon ose e parasheh harmonizimin e tyre. Edhe kundërta, kur i shet që palët janë përcaktuar me ndryshme, natyrshëm e shet që këta nuk mundën me shku bashkë, edhe rrjedhimisht mundën me u përplas. Tash shtohet pyetja, ç'është thelbi i ligjratës? Çka ka pa Abdullah ibn Mesudi te Rabiu ibn Khuthayb? Se nuk ka kjo punë, nuk ka me privilegje, tash unë të kom ty nxënësa me thonë me të pas pa ty pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të kish dashur. Abdullah ibn Mesudi nuk u kon që ka thon fjali thjesht kot. Për më ka pa diçka te Rabiu ibn Khuthayb, që thonë me të pas pa ty pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të kish dashur. I kom përgjigj disa nga evidenca që na ka shënuar historia, çfarë mentaliteti ka pasur Rabiu ibn Khuthayb, që me menu parafashërisht ç'e ka dhënë që këtë gjykim Abdullah ibn Mesudi. Mentaliteti i parë i Rabiut. Përmendet që dikush pi selefit, ata që kanë shosh, nuk kanë thonë kështu. Ma ara Rabi' ibn Khuthaymin takallama bi kalamin mundhu 20 sana illa bi kalimatin tus'ad. Thot nuk e kom pa Rabi'in që 20 vjet tu fol vetë se më koni bindur se çka ka të thonë është fjalë që shkon te Allah, është fjalë saktë, është fjalë e duhur. Domethënë, i kujdesshëm çka po thot, i kujdesshëm çka po fol, i kujdesshëm çka po deklaron. Çaq sa 20 vjet më shoqënuar, më thonë nuk e di çka ka thonë fjalë e cila nuk shkon te Allah si fjalë e mirë. Nuk ka këtu fjala thjesht për qëllim fjalë e keqe. Domthonë nuk keni kujdesshëm as fjalë që nuk janë as këqija as të mira. Ka fjalë nuk janë as të mira as të këqija. As ato nuk i ka përdorur. As ato nuk i ka përdorur. Nuk kon çaq i kujdesshëm me thon vesh një fjalë që shkon te Allah dhe shkruhet. Sikurse dikush ka thonë sahibtu Rabi'a 20 aman ma sami'tu minhu kalimatan tu'ab. Thot 20 vjet kom nejt me Rabi', nuk e kom një herë një fjalë që për çat fjalë dikush i kish gjet behane. Por çfarë fjalë dikush e kish kritikuar, por çfarë fjalë dikush e kishte kesh, e kishte thonë diçka të keqe. Tash, kjo është ndër vëllezër mentalitet. Përgjithësia e fjalës, çka po thu, çka po flet, ku shkon fjala jote, ku del llafijat, kjo përgjithësi, kjo kulturë, kjo mentalitet. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me nguti ders për gibetin, ders për thashë themet. Jo, ti edhe me ngut 200 ders për gibetin. Ti prap ban gibet nëse mentalitetin e kije, domethënë me bë gibet. Është qartë. Ti dush me ndryshuar mentalitet, nuk duhet me ndryshuar vetëm me mbledh argumentet më supermenç. Dosh me ndryshu mentalitetin. Domthon përgjithësia e fjalës është mentalitet, edhe pa përgjithshmëria e fjalës, veç fal, hiç pa e përtyp. Edhe ajo është mentalitet. Kjo mentalitet i keq, kjo mentalitet i mirë. Është qartë? Kjo është Rabia, ky ka mentalitet. Nuk ka të bësh me thonë e ka bohat me Kur'anin për 3 ditë. Edhe mas ne çka? Ti e ke këtë përkushtim ndaj Kur'anit për marrë dën tani mentalitet që të bën xhenetli. Dën një mentalitet i cili të mban fen Allah subhanahu wa taala. Ose për shembull një mentalitet tjetër i Rabiut. Thot dikush thot jalastu Rabi' ibn Khuthaym sinin. Kom qëndru, thot, e kom shoqëru Rabi'in, thot, vite e vite. Thot, fema sa'alani an shay'in mimma fihi an-nas. Kur s'm ka bën muhabet për njerëz. Kur më vet diçka filani çka boni tek boni. Thot illa annahu qala li marra ummuka hayya. Thot një herë kejtë më mend që më ka pyet ai kom prend gjallë. Domethënë çaj më kukon interesum muhabetet e tjerëve. Absolutisht. Domethënë u kon krejt jashtë domethënë prioriteteve time vet për të tjerët. Ose dikun tjetër thot e kom dëgju, thot dikush tjetër thot ma sami'tu Rabi' ibn Khuthaym yadhkur shay'an min amri ad-dunya. Thot kur Rabi' ibn Khuthaym nuk e kom dëgju tu bë mohabet dynjaje. Jo të njerëzve, po dynjas. Thot illa anni sami'tu marra yaqul kam lit-taymi masjid. Vesh njerëz thot e moj mend e kom pasni ka thon fisi Taym sa xhamia i ka. Ajo pjesa e viseve tyne ka u koni shtrirë i fis sa xhamia i ka. Domthon i vetmi muhabet i dynjas u kon çikata. Kjo është mentalitet. Domthon është mentalitet, domthon cilat tema me hy, në cilat tema mos me hy. Domthon cilat janë temat e tua, cilat nuk janë tema. Kjo është mentalitet, nuk ka të bëjë ti sa derset akidës sa derset menhexhit kingu. Nuk ka të bëjë sa vite ki udhëzim edhe në çfarë menhexhi je. Kjo është mentalitet. Thjesht këto janë temat e mia, këto nuk janë temat e mia. Ose një mentalitet tjetër i Rabiut. Rabiu ka thonë vën, me një rast ka thonë aqillul kalama illa min 9. Sa më pak folni përveç kur për 9 sene. Për 9 rast. Edhe ka përmendur domethënë dhikrin subhanallahu, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, ka thonë me urdhë të mirë, me ndalun nga e keqja, me lezu Kur'an, me lut Allahut për hajër, edhe me lut Allahut me trupit të këqijave. Çtu sa më shumë fal. Çtu sa më shumë i aktiv me gjuhën tënde. Thot në tjerat, thot sa më pak me fol. Kjo është mentalitet. Kjo nuk ka të bëjë thjesht ai motivon për sevape.
Kjo nuk ka të bëjë thjesht ai i friksuar mos me një gjuna. Kjo është mentalitet sa më pak me fol, edhe më konën sa më i koncentruar. Domthonë, keni vëmendjen, me menu dhikrin jo vetë si gardë se vapit, me mendu dhikrin edhe si mentalitet. Me menu që domthonë njëri që bën shumë dhikr e ka formuar një farë mentaliteti. Një mentalitet që thotë po e shfryzoj këtë gjymtyr për me përmend Allahun subhanahu wa taala dhe më ofro Allahu te barekuhu taala, ndërkaq llafazaneria mu pas si mentalitet. Mos mu pas thjesht domethënë si problem i vogël, po mu pas si mentalitet i cili krijon shumë probleme. Ose për shembull një mentalitet tjetër i Rabiut, thotë dikush ka ardhur dhe i ka thonë: "Ja Aba Yazid, ala tadhumun nas?" Ka thonë: "O Abu Yazid, çka puna jote kur domethënë një llafz po thu për njerëz?" Kur një fjalë nuk po thu për njerëz, thotë. I ka thonë kjo, thotë: "Wallahi ma ana an nafsi biradin fa adhumun nas." Thotë: "Nuk jam razim me veten që më mor me tjerë. Nuk e kom pru punën që unë jam, e kom qitë në Terezi gjendjen time, që unë domethënë me fol për njerëz." E pastaj thot: "Inna nasa khafullaha ala dhunubi nas wa aminuhu ala dhunubihim." Thot njerëzit pituten Allahut çka ka menduar me mëkatet e tjerëve. A shumë sigurt te Allahu me mëkatet e veta. Shumë sigurt te Allahu me mëkatet e veta. Domthon analizimi i tjerëve edhe mos fokusimi te vetveta, kjo mentalitet. Kjo nuk ka të bëjë thjesht gjendja e dobat imanit. Kjo ka të bëjë mënyrë e çastjes, mënyra e mendësisë se si formu kulturës, e cila pastaj ti prish 100 llogari tjera domethënë në fetari. Ose një mentalitet tjetër i Rabiut. Njëherë transmetohet që ka pas shumë të preferuar një ushqim që ka qenë shumë i shtrenjtë, edhe shumë vështirë mu përgatit, edhe e ka kërkuar mu përgatit. Pasi u ka përgatit, e ka marrë ushqimin edhe e ka dërguar tek një sëmur i cili ka pas një smundje që s'ka mujt me e ditë çka është duke konsumuar. Edhe pastaj e kanë çortuar shtëpia, si kanë thonë, pse gjithë këtë mund ndërkaq ky ka mujt mungop edhe me diçka tjetër. Ky s'mundet me ditën se çfarë vlerë dhe çfarë shije. Thot lakin Allah yadri. Thot mi pa Allah e di. Do thonë kjo është mentaliteti me mu fokusu që Allah e di. Mu fokusu që Allah e di, mos ta di kurkush, kjo është mentalitet. Edhe fiksimit apedin tjerë, edhe kjo është mentalitet. Është një mentalitet i keq. Nuk ka të bëjë thjesht sa ligjata për ikhlasin ki dëgju. Sa e ki mentalitetin që është e rëndësishme me ditë Allah, edhe nëse nuk e di domethënë kurkush domethënë përveç Allahut. Sigurisht është mentalitet me dhëna çka të pëlqen më shumë ti. Edhe është mentalitet me dhon betorinën tek tjerët. Ajo është atë ka ngel ty, edhe ti nuk e shfryzon, ose është pjesa më e padëshiruara jote, çat më shumë e dhon tek njerëz. Çat më dhuru. Edhe kjo mentalitet. Kjo ka çetë trajtim të Allahut, kjo ka çetë që jep më dashurën edhe më të veçantën që e ka. Ose një mentalitet tjetër i Rabiut. Thotë ka ndodhur që ka ardhur dikush te mezhlisi i tij, te neja e tij, te dhoma e tij, e thotë moment që e ka pasur që po një dikush e ka mbulu mushafin. Nuk i kalon qel. Nuk ka dashur me lamë kuptuar që sa herë që të mshifsh në lezë Kur'an. Ka dashur me kriju një përshtypje që unë nuk dalloj shumë pi tjerëve. Jam çaty parë prapësisht ku jeni ju. Pse o kjo? Sepse ky nuk ka pasën kësi matematika që me kriju, domethënë nëpërmjet adhurimit vlerat shoqërore. Vlerat shoqërore i arrin ndryshe, më jo të shtin në pazar domethënë adhurimin që kam për Allahun subhanahu wa taala. Sigurisht është përmend për të që krejt në jetën e tij. Veç një herë kanë pa tu fal nafilën në xhamit vet. Në xhamit mahallës ku fal, krejt në jetën një herë kanë fal. E keni parasysh te selefi u konën falja nafile u kon punë pa diskutueshme. Po krejt një herë kanë pa tu fal nafilën në xhami, sepse domethënë shumë i koncentruar se mentaliteti s'ia ka leju. Mentaliteti nuk e ka leju domethënë me esh përfaqën domethënë fetarin, cilën ka shumë me mshef, cilën domethënë ka pas me fokus tek Allahu jo tek syt e njerëzve. Ose për shembull mentalitet tjetër i Rabiut thotë vajza e tij i ka thonë babas vet një herë, i ka thonë kuntu aqulu ya abata. Thotë i thysha babës o bab, ala tana, pse nuk po flan? Pse e çka që shqetësum? Pse e çka domethënë i përkushtum në adhurimet e natës? Ai i ka thonë kayfa anamu man yakhafu albayat. Thotë ç'mundet me flet dikush i cili nuk e di sulmin e papritur kur i vjen. Nuk e di sulmin e papritur. Kjo mentalitet, mos millon vetes vlerë, me pa veten pa kompletuar, me pa veten që do të më punu shumë, me pa veten që i rrezikon pi mëkateve tua. Kjo mentalitet. Kjo është çase, kjo është mendësi. Domthonë njeriu do të më ndryshon në thel për me shumë mi pa gjona të çështën. Do të më ndryshon, domethënë në thel. Ose diçka tjetër për shembull te mentaliteti i Rabiut. Thuhet që për Rabiun Khuthemi nuk ka nejt në për ndeja të hapura, ndeja të rrugës, takime të kushtimishton të kafës së kohës bashkëore. Domethënë që kanë qenë atë kohë në rrugë, kanë qenë buzë rrugëve domethënë. Edhe kur e kanë pyet pse nuk po rrit domethënë me njerëzit takime të hapura, thotë akrahu an ara shay'an astashhidu alayh fala ashhad. Thotë po ndoshta më bë dëshmitarin diçka është ka si shkon mirë më kon dëshmitar. Tu gjintin të rifarveni, mund është mund gjint në situatat që do të më dhon dëshmi për ngjarje që nuk janë tuat. Apo? Au ara hamilatan fala uinuha.
Ose mu me pa një nan të bajt i shkatron edhe ndoshta ngurroj se harroj me shku minimu edhe nina pastaj keq që nuk i nimova. Thot au ara madhlumen fala ansur. Ose e shoni njëri që është ju bë dikush zullum, edhe thot nuk i ndihmoj. Kështu që s'pe ekspozoj veten hiç në këtë situatë. S'po ekspozoj veten hiç në këtë situatë. Imagjino që ketë edhe kthen në mentalitetin e njerëzve që ju met, domethënë, pikë në zemër mos më kanë dëshmitari çdo ngjarje. Mos më porzin çdo ngjarje. Domethënë kjo është ki tjetër. Ky i cili ik edhe kursen vetën nga të qenit pjesëtar i ngjarjeve se mund të më kanë edhe të pa dobishme. Ndaj, që kjo ndër vëllezër, i mora disa shembuj thjesht për me kallëzu që selefi ka pas mentalitet. Mentaliteti më koni kujdesshëm, me pas përgjithësi fjala, pozicioni jashtë shoqëror, vlerat e tua shoqërore, përcaktimet e tua të mëdha në jetë, kështu këtë janë mentalitet. Vlerat e tua të qytetërimit, kulturës, këtë janë mentalitet. Kur të kombinohen këto me fe, pastaj dalin çet rezultat. Kur feja kombinohet në mungesë këtyne edhe kombinohet me të tjera të këqija, me disa të tjera të cilat janë antivlera kështu me radhë, realisht pritet domethënë në rezultat tjetër. Mirë, po shtrohet pyetje. Çka këtë mentalitet? Ar-Rabi' ibn Khuthaym, ku e ka marrë? Ku e ka marrë? Përveç se e ka marrë të prind, përveç se e ka marrë të shtëpia, përveç se e ka marrë ndoshta nga përcaktimet e tij, mendja e tij, zgjuarësia e tij. Thot Sha'bi, thot kana ar-Rabi' awra'a ashabi Abdullah. Thot Rabi' ka qenë prej më të devotshmëve prej nxënësve të Abdullah Mesudit. Domthonë u di që ai dikun e ka marrë atë frymëzim. E ka marrë atë mentalitet. Që i bie domthonë ti nuk je vesh mentaliteti jot. Ti edhe mentaliteti atij të cilin e ngon. Domthonë ti edhe mentaliteti atij të cilin e lexon. Ti edhe mentaliteti atij të cilin ti e shoqëron, ata të cilin ti e ke shembull, ata të cilin ti domthonë ke mësues në jetë. Nëse i kombinon edhe i përzin, me vlera të kundërta, ti bash kontrovers shumë natyrshëm. Edhe pastaj ti s'ke më identitet vlerave. Sepse ti në ditën ku je tu mor, edhe për një njeri shumë të matur, edhe për një njeri shumë të gotshëm. Edhe për një njeri shumë paqësor, edhe për një njeri shumë agresiv. Rrjedhimisht është shumë e natyrshme që me dalë me rezultat tjetër. Për arsye ky s'ka dalë me rezultat tjetër, ky ka dalë me rezultatin e Abdullah Mesudit, se Abdullah Mesudi ka mësuar. Për arsye dikush tjetër kur ka fol për Rabi'in, nuk ka fol thjesht vetëm si individ, ka fol në kuadër të rrethit ku u gjint. Thot ma ra'aytu qauman qad akthara ilman, wala a'zama hilman, wala akaffa 'an ad-dunya min ashabi Abdullah. Thot nuk kom pa njerëz më shumë dije, më shumë urtësi, edhe më shumë që janë nal pi dynjojë se sa nxënës të Abdullah Mesudi. Sikur ka dosh me vazu të njëjtit njerëz në kon, të njëjtin mentalitet e kanë pas. A e ki taku Rabi'in, a tjetrin, për afërsisht që aty janë kon. E kanë pas një formim, e kanë pas një mentalitet. Një mentalitet, më kanë dishëm, më kanë dhënë pas helmet, më kanë të matur, edhe mos më kanë shumë dhënë pas dynjojës. Kjo kanë vlera e rrethit. Domethënë i bie, ti e ke mentalitetin tan, e ke mentalitetin e mësuesit tan, edhe mentalitetin e rrethit tan. Njerëz e cekt nuk dojnë me pranu çka ekuacion. Njerëz e cekt nuk dojnë me pranu çka treshe. Realisht kjo ku shkojsh ashtu. Domethënë, e ke një mentalitet. Pastaj e merr një mentalitet të mësuesi. Pastaj e ushqen një mentalitet në rrethin të cilin ti do me jetu. Me lenë Allah subhanahu wa taala ti del me vlera të cilat janë autoktone, janë jo të përplasshme, edhe janë domethënë të denjë. Nëse ti për shembull e ke mentalitetin ku madhnohen edhe ndiqen dietarët. Ti si personalisht i përcaktuar kështu. Elhamdullah ka ky frymzim, ka ardhur spohimin me trajtu. E ke mentalitetin që duhet më ndjek dietarët. Amo ki qef mu gjind me një rreth ku dietarët refuzojnë edhe për buzën. Ti e tu e kombinu ku nuk kombinohet. A është i qartë? Ose për shembull, e keni mentalitet ose mësuesi jot ose mësuesit e tu e kanë mentalitetin e qartësisë. Mu përcaktuan në vlerat e tua të qartë, mos më koni mjegullt. Mirë po do me shku dikun, ku aty ka mjegulla. Ti dështon se je në një ekuacion të pabarabartë edhe që nuk del domethënë me rezultat të mirë. Ndaj, ti mësuesi rrethi. Ky është ekuacioni për me pasën ti mentalitet shnosh. A ekziston edhe katërshja? Ekziston. Thot dikush pi selefi thot ma ra'aytu bil Kufati hayyan akthara shaykhan faqihan muta'abbidan min bani Thawr. Thot nuk kom pa në Kufe familje fis që ka pas mas shumti dietar fuqaha edhe ibadetxhi sikur se fisi Thawr. Domthon ti e produkt edhe i familjes, ti e produkt edhe i prejardhjes. Domthon Rabi' ibn Khuthaym kon al-Thawri, Sufjan al-Thawri, tjetri domthon Thawr ka pas shumë. O sikur se ka ardhur dikur në transmetim thot ma ra'aytu hayyan akthara julusan fil masajid min thawriyin. Nuk kom pa dikon që njerëz rrin më shumë në xhami sikur se i kom pa fisin e thawriyin. Çka fisin e thawri. Shumë e kanë pas kulturë dhe tradit me nej domethënë në xhami. Kështu që ti je ai çka je përcaktuar mentalitetin edhe vlerat e tua kulturore, edhe burimi i frymëzimit tan i mësuesve tu edhe i vlerave tua të mësimit,
ti je edhe në bazë të rrethit ku ti je përcaktuar më kon pjesësh atij rrethi, po je në bazë të preardhës tënde familjare, fisnore, shoqërore kështu me radhë. Kështu që na duhet me investu shumë në mentalitet, me ndryshu mentalitetin, mos me kthy fetarien edhe gjendjen tonë thjesht gjendje të informatave, thjesht gjendje të përfitimeve të dobive, mësohet çtu një mesele, mësohet aty dy mesele, po me kriju mentalitet. Me kriju mentalitet vlerave, edhe me ato vlera pastaj me jetu. Edhe vlerat mos me na prodhu mutacione të gabuara. Vlerat mos me na prodhu mutacione të, domethënë të dëmshme, se ato kur kombinohen me diçka tjetër, prodhon diçka tjetër. Madje, nëse e këshini ngjarjen e Khawarijve të parë, domethënë çysh kanë përfunduar ata. Ata nuk kanë përfunduar aty tu e lexuar një libër për librave të popullit të mëparshëm. Ata kanë përfunduar aty tu i kombinu epshat e tyne, tu i kombinu arrogancat e tyne, tu i kombinu qasjet e tyne me tekste fetare. Edhe mas prompt i ka dalë diçka tjetër. Edhe mas prompt i ka dalë një qasje devijume, edhe këtë nëse analizon me krejt sekte devijume çështu ka. Domethënë bëhet fjalë për zirje e vlerave me mentalitete të gabuara, me aspekte dhe domethënë përcaktues të tjerë. Elusallahu subhanahu wa taala me ndonjë mentalitet i cili na ndihmon me e pas një fetari origjinale, një fetari tamam e cila nuk na e prish as dynjon as ahiretin, po e cila vetë se na e përmbush dhe na lumturon dynjon edhe ahiretin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.